Ka, pas ka dalë shperti. Po, krejt origjinale, a? Qenef më kesh? Qenef. E kush është shtritë qëto? Zëti qopën ja thep që s'lat kujna m'ja ba një surprizë. Që sa jam të prit m'ja ba surprizë Alehandrës. Oh, një me, po këtë model në Rit Express që të be? Jo, nuk e kom pa. Ko, pa i keq, a? Nuk dhe ke njeri është BMW-a Hyundai. Qëre? Jo, më tepër nice, po më pëlqen ekstremo, a? Po bre, mu më pëlqej shumë i mirë se e kështë bo si kitër. Shumë e mirë, edhe mu më pëlqej. Një me, a do mira për ftyre? Qa o ajo? Se ti qave që kum pa që i bim për ftyre, dhe qësh. Çka je bre të bo? Ku qabe, du të thki për tërmakut. Pse? Për po, mos i bire gjyshes në fterë, kështu direkt kur fje. Oh, këqërja gajlet, o zoti madh, ngom. Ngom. Haxhia përmendi një grup mas shpis të sahati rrymës, tha. A gjeti në në gjipqishta? Po dhe? Po është, është një hurë, thotë, më nuk e di gjiko. Po, re garant! No, ba te mund të kese këso tapajat e tuakave maksimumin edhe një alton mund të kese. Duhemi me gjet atë grup. U sos puna. Jo, u sos, po që niso? Si, shta ja? Dhe, qëtash? Se qka nëse shnoshet, Haxhia? Po nëse shnoshet qef i madh, shyqyr që pshton Haxhia. Ajo po, normal, qef i madh, ishalla pshton, po qka nëse i bjen pishman, se ai më tha mu, nëse des, te qajo gropa, kom do sene për juve. Po e në mu që shumë ka thonë. Hajde, Ben, çu nisu. Shtaj, shtaj. O, Ben, çu nisu, po të ma shpejt, qysh qaj shtaj? Shumë të kam qejf kur kërleshesh, kësha kur më qartesh. Qysh zemra e besh? Shko, edhe kur të mrrish atje, ma lëshon kamerën, okej? Anja, më që të qotë frigna ma shumë, kur më folish kësha ka dale, më të rishtuj shumë. Ben! Oh, oh, shumë be njeri mirë je konë, o, Nexh, mos bajden qamili. Musha. Nexh, hallall për me e ki, hallall e ki. Ko, e pas ka dalë shperti. Po, krejt origjinale, a? Qenef më kesh? Qenef. E kush është shtritë qëto? Zëti qopën ja thep që s'lat kujna m'ja ba një surprizë. Që sa jam të prit m'ja ba surprizë Alehandrës. Që zagji knej, smota knej kështë çfarë punë po bën? O, pasha zotin e madh, vetë shtroj lopa. Ta e di se nuk bëja si punësh unë. E ke thënë Haxhi vetet.